Gjithçka, ato që po thon neç sipas ligjit të shtetit të Kosovës. Ai u jep dorëheqje listës serbe vazhdon me funksionu. Po. Derisa Beograd, në Beograd e kemi në pushtet Aleksandar Vučić, serb do të votoj për listën serbe. Pse? Sepse qeveria e shtetit e Kosovës nuk e ka pas mekanizmat qysh me afru të serb e shtetit e Kosovës. Edhe ajo është problemi shumë serioze. Ne e dim që Zotri Kurti, 9 muajt e fundit, krejt instalon me zorë në veriu e vendit. Krejt me zorë. Ne e kemi shtetin policore. Ne do të kemi, por tash në kohën e fundit do këtë pak më ndryshe. Por në fund, ne e dim, si pas mërveshës e Bruxellit, si pas e anekset e Ohrit, qysh duhet me konë pamje e veriju e shtetit, me pjeshtart e komunitet serbe, me policit e komunitet serbe, me pushtetat lokal. Tash e kemi një situatë jashtë zakonshëm. Falë zëti. Shpallë e listës sërbe. Le ta formojnë. Zë, veç e krijohet precedent se kur